Jemi rikthyer. Jemi rikthyer në pjesën e dytë në burg peshqit e mëdhenja po sironkat. Ja. Në fakt duken si peshqit e mëdhenj, një ministri ndaluar, një deputet që ka bërë dorëzimet, sapo ka bërë dorëzimet. Dhe ndërkohë ne do të vijojmë të flasim për inceneratorët, për aferën e cila në ditët e fundit ka zënë si thua faqet dhe kronikat më të rëndësishme të medias shqiptare. Në me mua sot do të vijoj të jetë Edmond Spau, deputet i Partisë Demokratike, profesor ju keni qenë në komision të isha deri në një fazë caktuar më pas u largova. Po pse ike? Sepse mendova që kontributit më të mëdhenj në këtë çështje kanë qenë media, gazetarët. Dhe për fat keq gazetarët atje nuk u lejuan që të deponojnë. Nuk u lejuan. Me qëndrimin, me argumentin, thonjza se ai s'është argument, që kishin konflikt interesi me Klodian Zoton, i cili pas ka hedhur në gjyq këta për shpifje. Në fakt, faktet treguan që gjithçka kishin shkruar ata ishte vërtet. Klodian Zoto sot është në arati, kurse gazetarët nuk lejoheshin të depononin. Kështu që kjo ishte papranueshme. Së dyti, profesuese e Lëvizjes Socialiste Brit e Grimë, themu shpesh, por edhe eksperte e fushës së ekonomisë. Shpesh besida e ndimoni në misionin tonë, falenderoj. Kënaqësi gjithmonë. Falenderoj shumë. Dhe sidomos për problemin që ne kemi, është njeriu i ditës, edhe zënja Shejaj. Panosoko, drejtuesi Kendi Panosoko në studio TV. Më së gjitha. Do të them tjetër oficia, s'ka nevojë emri Panosoko. Kaq. Është edhe i mjaftueshëm. Dhe ju keni. Dhe nisma juaj, por nisma juaj një nga kallëzimet të... E ka bërë Isma Thurja. Të Fierit. Të Fierit, inserinatorin e Fierit, e ka bërë Isma Thurja. Mentor Kikia, drejtues e emisionit për tej në MCN TV. Në brama. Burim e mentor për emisionin. Faleminderit, kënaqësi. Dhe faleminderit që me ne jeni me mua sot. Në studio 2, Anduena Llabani, duhet të kisha prezentuar në fillim Anduena, por arrova shumë kohë dhe u lodha pak te pjesa e parë. Me thënë drejtën se vazhdon kjo problemet e krizës së Partisë Demokratike etj. Etj. Faleminderit që do të ndihmosh në fillimin e kësaj pjese që është mjaft e rëndësishme. Janë kryer Anduena një numër i konsiderueshëm arrestimesh. Kush konkretisht është ndaluar dhe pse? Sa më shkurt, më qartë dhe më thjesht për njerëzit. Se i shpjegoj në shumë studio, po bën një shpjegim shumë ngatrohen. Se ka aty disa njerëz janë shumë të rëndësishëm, dhe disa të tjerë që edhe nuk janë të rëndësishme, kupton. Në fakt, ylli do doja që ta nisja këtë komunikim me ty, pasi është dhe lajmi orës fundit. Në qoftë se do flasim për arrestime, mendoj që nuk është më lajm që Alqi Bllako është arrestuar, pasi deri në këtë moment që flasim, Alqi Bllako nuk figuron i arrestuar. Madje nga komunikimet e mia deri në minutën e fundit para se futesha në emision me ty, kam komunikuar pra edhe me drejtues të lartë policia, kam komunikuar edhe me avokatin, mbrojtës të ti, kam komunikuar dhe me familjarë të cilët deklarojnë që Alqi Bllako nuk ndodhet në dhomat e izolimit në drejtorinë e policisë Tiranës, ku duhet të ishte që prej disa orësh. Çfarë po ndodh? Nuk e di. Nëse kemi një arratit mundshme të ti nga Shqipëria, kjo mbetet për të parë ditën e nesërme, kur zoti Bllako duhet të paraqitet në cilësinë e pandehurit për para gjykatës për të njohur me masën e sigurimit. Po ka një kohë apo jo? Sigurisht janë 48 orë. Ndërkohë që familjarët pretendojnë që zoti Bllako ndodhet në vend. Kam shumë, ndoshta kam shumë kohë. Familjarët pretendojnë që zoti Bllako ndodhet këtu dhe po merret në pyetje nga oficerët të policisë dhe të prokurorisë, ndërkohë që drejtues të policisë thonë që në momentin që zoti Bllako dha dorëheqjen si deputet, që në atë moment ai duhet të ishte paraqitur në polici pa pritur vendimin e gjykatës. Gjatë gjithë ditës së sotme unë kam qenë në kontakt, pikërisht policia ka qenë duke bërë kontrole, sekuestrimin e banesës së zotit Bllako, ka qenë duke kryer detyrën për të kryer dhe një kontroll banese, e cila do vinte edhe kjo me një vendim gjykate, por zoti Bllako nuk figuron as sekundë. Nuk kemi mundur as ne ta kontaktojmë,
edhe pse disa ditë më parë un kam komunikuar me të për të marrë dhe një shpjegim në lidhje me akuzat, të cilat ai më on. Por që dal tek pyetja jote, po. Ne kemi sot të arrestuar 9 persona në lidhje me inceneratorët e rastit të Fierit dhe persona të arrestuar. Po. Po. Nga këto është ish ministri Lefter Koka i cili është përsëritës për një tjetër episod. Pra, që lidhet me inceneratorin e Fierit. Ju jeni duke thënë që Lefter Koka tashmë i arrestuar është i ngarkuar më shumë. Është i ngarkuar penalist, më shumë. Është i ngarkuar më shumë sepse ka një tjetër episod të korrupsionit dhe të shpërdorimit të detyrës. Pra, shtohet kjo. Janë evidentuar nga hetimet e SPAK-ut. Po, tjetër. Kemi ish ministrin e mjedisit Pëllumb Abeshi. Edhe ky është arrestuar dhe akuzuar për shpërdorim detyre si ish kryetari i komisionit të prokurimeve të iniciatorit të inceneratorit të Elbasanit. Plumbi. Kemi Azem Shatër, ish drejtori ndërmarrjes së pastrimit në bashkinë Fier. Kemi Arenc Myrtezajn, ish administratori inceneratorit të Fierit, i akuzuar dhe ky për korrupsion. Kemi Florian Muçajn, drejtori i Alpetrolit. Erjon Murataj, ish antar i komisionit prokurimit për inceneratorin e Elbasanit dhe të Fierit. Kemi Sabina Camerin, ish antare komisionit prokurimeve të inceneratorit Fierit, Etleva Kondin, ish antare prokurimeve dhe komisionit. I keni edhe në dhe Klodian Zoton. Në tabelë se unë kam diçka larg këtu. Po i kemi po, me grafik. Duena, po. Kemi edhe Klodian Zoton, i cili edhe ky është përsëritës për sa i përket akuzave nga pra, SPAK-u, është përsëritës do të thotë Anduena është përsëritës do të thotë që shtohet ka një akuzë për një tjetër ka një akuzë më tepër. Gjithmonë po duhet nuk do ta thuash që është përsëritës se popullata e gjerë nuk është se e kupton mirë këtë është përsëritës në duke sigurisht në pretendimet e akuzës për pra i shtohet akuza është më e madhe. Sigurisht nuk shtohet laku për të sepse figuron që sipas hetimeve deri tani që Klodian Zoto është 70% aksioner në impiantin e Fierit. Inceneratorit Fierit. Por ka në fakt një qëndrim për të gjitha akuzat që SPAK-u tashmë i ka referuar këtyre personave të pandehura, ata sot kanë dalë për masa sigurimi, janë njohur me gjitha provat e prokurorisë, pavarësisht se kanë mbajtur qëndrim mohues, për të gjithë këta është kërkuar masa arrestit me burg dhe është vendosur masa arrestit me burg, ndërkohë që zoti Bllaku, si të shtam, nuk figuron ende në arrest. Praktikisht me urdhri për zotin Bllaku ka dalë në të njëjtën kohë me të gjithë zyrtarët e tjerë, të cilët kanë qenë ngarkuar më herët me inceneratorin Elbasanit apo jo. Dhe do duhej që ekzekutimi të ishte kryer më njëherë sapo ai zhvishet nga të qenit deputet. Po, e thash, sapo. Dhe në mungesë të procedurave ai e lehtësoi këtë mbledhjen e komisionit të mandateve, se dorëzoi mandatin dhe automatikisht duhet të ishte shoqëruar në komisariat. Dhe sot paraditë pati ca lajme që u shpërndan që zoti Bllaku është shoqëruar nga një makinë jo me logot e policisë së shtetit, por një makinë private me sa duket për të shmangur civil. Këto. Po. Dhe tani në mbrëmje po shikojmë lajmet që është, nuk ekziston, nuk është, është nuk dihet ku është. Do të thonë, ka një ide nga dolën këto lajmet e paraditës që u shoqërua nga një makinë me targa civile. Zoti Bllaku, orët e pasdites, ditën kur prokuroria pra SPAK-u shpalli kërkesën, pra i dërgoi kërkesën zyrtare, kuvendit, për heqje në imunitetit, unë kam komunikuar me të, a i është ndodhe në Tiranë. Po flasë për ditën që SPAK-u e kërkoj këtë gjë. Dje. Po. Kështu që nuk dihet se çfarë veprime është kryer zoti Bllaku nëpërmjet avokatit apo strategjive të tyre për të shpëtuar të paktën prangave apo arrestit edhe në rastin më të keq. Kështu që dim që urdhri apo dorëheqja e ti nga mandati, duke sigur ka qenë një strategji për të mbrojtur dhe për të gjetur një tjetër mënyrë për të shmangur kështu qelin. Po, atëherë Anduena, ju theksuat që pozitat e Lefter Kokës duke se janë rënduar. Mund nga spjegoni fare shkur, diçka më shumë për këtë dhe sa rezikon, sa vite rezikon Koka në këtë rast me rëndimin e këtyre? Atëherë, akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit, paktën, parashikojnë një dënim nga 7 deri në 12 vite burg. Zoti Bllaku rrezikon pikërisht këtë dënim. Jo Bllaku. Zoti Bllaku rrezikon këtë dënim. Zoti Koka e ka pas rrezikuar këtë dënim, por me përsëritjen apo me një akuzë të tjetër në lidhje me inceneratorin e Fierit, kemi një dyfishim të dënimit edhe për zotin Lefter Koka.
Dhe në momentin që zoti Lefter Koka në fakt po bënte përpjekje për të shkuar në gjykatë lart, duke kërkuar kështu një minimizim të uljes së dënimit apo një mas më të lehtë dënimi dhe për shkak të gjendjes të rënduar shëndetësore, vjen sërish akuza e ngritur nga SPAK duke e groposur kështu përfundimisht zotin Koka për gjithë hetimet që janë bërë për incineratorë. Dhe këtu flasim për Fierin dhe Elbasanin, no? Sepse për Tiranën nuk kemi akoma një veprim konkret nga SPAK-u se kush do të përfundojë në pranga ose në mas Tirana apo në akuzë. Jo, s'kemi filluar akoma me Tiranën. Me Tiranën s'kemi filluar si vepër. Rakipi, flasim vetëm për Fierin dhe Elbasanin. Po, për Fierin po flas. Jo. Atëherë okay. Lek kanë marrë. Anduena ju do të qëndroni dhe më tepër të ndanoj serin. Por ndërtu s'kam filluar akoma. Atëherë. Ata ka dorzuj, ka që ka dorzuj ata për Tiranë. Ju lutem, je një sinkron. Sinkroni një. Deputetët janë të popullit, individet, janë të vetes për para ligjit, nuk ka deputet, nuk ka ministra, nuk ka politikan, nuk ka të fort, nuk ka të privilegjuar, janë të gjithë të barabart. Nuk ka përgjegjësi kolektive në sistemin demokratik. Dhe zgjedhë njerëzve me cilët vendosë bësh një rrugë caktuar në punë, zgjedhë njerëzve me cilët vendosë bashkohesh në një projekt, bazohen mbi një sër arsyesh dhe kriteresh të cilat nuk prezumojnë për askënd se kush zgjedh është përgjegjës nëse i zgjedhuri prej ti apo prej saj në një ditë të caktuar dhe në një moment caktuar të rrugës vet shkel ligjin. Komendin për? Për kë? Për këtë? Pa i që si avlen farat meresh, a i nuk di nga të rotullohet të një. Zotë Rakipi, mund të ndërë konfirmohet nga burime jo zyrtarin që Zotë Blago e ka lënë Shqipërinë? Jo zyrtarin e si të rëpëtarin? Para tre ditësh. Jo, para tre ditësh jo. Para tre ditësh konfirmohet. Jo, është e pa mundur sepse unë kam komunikuar me të dhe e kam parë. Jo, mund të kesh komunikuar në telefon. Jo, jo, kam komunikuar dhe e kam parë fizikisht. Dhe nuk është e vërtet që ka ikur. Dhe rridje në darë, ka qënë në banesën e ti. Në zhëmë mandatë që një letrë o burqë? Në parlament, vajtë vetë o parlament. Vajtë dikush tjetër ka dërësua kash. Nëse... Këte konfirmojmë me përgjithësi të plotë që a i ka qënë të në Tiranë. Kjo është më rëndë se sa vetë skandali incineratorëve. Kushe ka lënë të ikin ka Shqipëria? Jo, jo, nuk është thjesht kushe ka lënë, po kushe lajmëroj që të ikin, sepse ndërkoj që përfundojnë një tuftë të tjerë në burg dhe largohen para arrestimit Klodian Zoto dhe Stella Gugalla. Dhe largoha tani edhe ky që në momentin kur ju komunikua arresti tha që unë nuk ish mangën përgjegjësis, unë do përballem me drejtësinë si i barabart pas një mburoj politike tjere tjere, ndaj ja letësoj kuvendit procedurën e leje së prokurorisë për të vetuar. Dhe unë do ta dorëzoj mandatin tim. Skandali, mentor, nuk është fakti që Alqi Blako ka ikur sepse ka të drejtën e tij për të ikur. Skandali është që këtu kanë qenë në DNI dhe njerëz të tjerë. Në momentin kur ndaj ti kishte një urdhër atë. Le ta marrim merret pak me rezervë. Ta marrim disa në rezervë sepse ju thatë burime jo zyrtare dhe se në fakt burime të vërteta janë burime zyrtare. O ju nëse ai do kishte serioze gjithë të situatë, do dorëzon të mandatin, do shkon të dorëzoj vetë atje zotë ria. A i dje tha që do vim dispozicion. Jo, a i dje shkuet i dikush në status e ati që mu duk si deja vu a i status, po të them edhe njerë. Në qofë se këj njëri do kështë qënë serios në atë që thoshte, a i të dorëzoj. Dhe po të shojmë sot, Shiko, unë nuk e di konkretisht këtë rastet me deputetin dhe me të, po di rastet e njërzve të, që edhe kur dënohen, që janë në ndjekje këshu jo në burg, ata kanë disa ditë kohë që të paraqite në burg. Jo, vetëm gjykatës është duhet të ekzekutohet moment. Ky ishte me një urdhër arresti bashkë me... A i duhet të ekzekutohet moment. Me gjitha të ne leta marim... ...visitar të tjerë dhe duhet të ishe shkuar në burg sot. A i ishte përgatitur, ka shitur edhe kompanit e familjarve, i ka shitur një emër që do dalin më vonë dhe qatë shudirat tira dhe pra të zotin biznesmena tje, dhe pse i bin telefonave këta dhe shqetsojnë shumë,
Se ne ndërmend, unë të pak në personalisht ndërmend ndajem për këtë histori, të ndajem për këtë histori nuk kam. Shqyqyr Zotit jam njeri i lirë, si jam as peng me një ven, as ka marrë njerë lek dhe as ka bagu njerë. E kanë dhe mediat të tjera më shkruajnë që është ratisur. Por kjo a merremi çik me aferën? Le ta marrim me rezervë. Kjo është. Le ta marrim me rezervë. Është mërzitshme, por ta marrim me rezervë tani. Kjo është e tmerrshme. Është mërzitshme sa ato që kanë marrë me rezervë. Nëse është kështu, është nuk ka çfarë ndodhmë, se nuk i dihet, shikoj, duhet të rrezojë qeverin, por ne nuk kemi informacion. Ta marrim, rezervë. Ju lutem, ta marrim rezervë, Ora, mos e marrim fare, unë them të kthehemi se ka bërë ata me dhaja i Sarakisë. Do të kishim dhakon në drejtori tani. Profesor, është konfirmuar se deklaratën e Zotit Rama që përgjegjësia është individuale. Ai Zoti Rama prej kohësh ka pasur këtë linjë. Madje përshtypja ime është që edhe komisioni hetimor në një farë mënyrë u organizua pikërisht për të ekspozuar këto qëndrime, për t'i dhënë mundësi Ramës dhe ministrave të vet që të tregonin që gjithçka kishin bërë ishte në rregull, në përputhje me ligjin. Ata që i kishin shkelur ligjin, pasaj le të mbanin përgjegjësi mbi bazën e motos që ju sapo e thatë. Por një aferë në këto përmasa është e pamundur që të kaloi vetëm në duart e këtyre personave cilët janë sot prapa hekurave. Madje e kanë vënë re edhe media e kanë evidentuar këtë që shohin. Okay, jo, ne kemi përdetur. Shohin njerëz të kapur nga një korrent politik me cilin e kanë më të thjesht për t'i shitur. Zoti Shoko? Shiko, ka dy gjëra që Rame nga tronë me dashje. Përgjegjësia penale është individuale. Ka drejtat. Pra, gjykatë si dolë, copërën e letrës, si ti ke firmonë, si e të të fusim. Përgjegjësia politike, thoni ju? Përgjegjësia politike, s'ke as kokrën më të vogël të shansit për t'i shpëtuar. Kryeministri Austriak, Kurci, dha dorëheqjen vetëm se një gazetë austriake publikoi një lajm që Kurci kishte ndikuar për zgjedhje fushatën elektorale nëpërmjet fondeve publike dhe ditën që prokuroria dhe të nesme prokuroria merr vendimin për të hapur një hetim kryesisht dhe atë ditë Kurci jep dorëheqjen. Pse? Nuk është përgjegjësi penale që po i themi. Shikoj, përgjegjësia penale, dakord, është individuale gjithë secili. Përgjegjësia politike është tonë. Votën e ke marrë ti, dhe ti duhet të ikësh nga e vënë pure, sepse... Kush i ka vënë ta njerës, kjo i ka vënë. Sepse ke qënë, jo, vetëm ajo. Jemi shpjegim shumë të qartë. Por, kush ka qënë përgjegjësi për të ruajtur të gjithë gardin e qeverisë, kur këta të shmënden nga mënte kokës? Atëre, të ndajmë atëre në dy pjesët dhe të diskutojmë. Gjithatë, në vijim të... E shfajsojmë Ramën që se themi ti është që je përgjegjës, jo, e kam e parë në që themi, je përgjegjës, ti me ndonë, dhe njëri nga kënë të avullin me ndonë. Por në që se vërdetohet... Do t'ja vërdetosh. Jo, i se ujatë... Po do t'ja vërdetosh, tjetë. Po ja vërdetuam, po ja vërdetuam me letra... Unë kam një mënyrë tjetër. Ndërtoj një skaletë, se më bëhet konfuze pastaj. Thjesht të lutem, vetëm për të ndihmuar bisedën, se më bëhet konfuze. Për ta... Këtu ku jemi, këtu ku jemi. Këtu ku jemi. Pa dyshim, përgjegjësi i një qeverie nuk mund të shmanget nga përgjegjësit nëse gjërat shkojnë keq. Po pra. Individuale apo kolektive përgjegjësit. Jo, jo, soko bëri një ndarje shumë të qartë. Logikën e sokës. Dhe unë personalisht, ju keni mendimin tuaj, sigurisht, unë bashkojmë me logikën e sokës që... është një logjikë shumë e qartë. Unë doja të identifikoj një gjë tjetër. Tani, ky ish deputeti që dorëzoi mandatin dhe për cilën po flasim ne është, nuk është, ku është, ka ikur, s'ka ikur, sot nuk akuzohet për një gjë të kryer në funksionet e deputetit, por në funksionet kur ka qenë sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Mjedisit. Dhe nëse do bëjmë një identifikim të personave të arrestuar deri tani, i gjithë hetimi dhe aksioni penal është kufizuar brenda Ministrisë së Mjedisit. Tani, a është Ministria e Mjedisit, institucioni i vetëm përgjegjës për gjithë çfarë është bërë me incineratorët? Po më lërë të ndërtoj për këtë. Pikë pyetje. Sepse ka që leun. Po sigurisht. Politikisht pastaj këtu jemi të jenë drejtën e Zotit. Dhe këtë tha Zotëria. Tani, të ndalem të e para, për një moment dhe pastaj të them të e dyta. Tani, spak, deri tani, që të mos jemi vetëm kritizerë, ndoshta mendoj unë,
Çfarë mendoni ju pretimet janë kryer? Janë koka dhe blako peshtë më dhe? Apo? Si që kam në në shkurën atje? Të vejdit. Do më thënë, është një punë, sepse duhet të nënvizoj një minut. Duhet të nënvizoj një gjë që besoj është e rëndësishme. Në 32 vjetë, ne nuk është se kemi me çka ndodhur në këtë vend. S'kemi një histori. Si kjo, në 32 vjet si kjo s'kemi dëgjuar asnjë histori. Ka shumë histori. Po jo pra tani jo, se. Po ka shumë histori po. Mos uaj një të baraz vlefsh. Po jo, ka që s'na pëlqen. Po jo, po histori ka. Patjetër, patjetër. Nuk ka. Për hir të vërtetës. Në vlera të tillë, shifra të tilla? Jo, krasim. Në shifra të tilla. Ne tani këtë do diskutojmë. Jo, jo. Fal, fal. Në shifra të tilla? Të ka. Më jep një... Në shifra jo, po në flagrancë po. Dakor, dakor, flagrancën e gjykojmë tjerët, më thuaj, në shifra. 430 milion euro është vetëm, janë vetëm inceneratorët. Ja, prishur ka. Ne do flasim, pra i se janë prishur. Potencialisht, ajtë mo. A ta barojtë? Mund të shkojtë 1 miliard, 2 miliard. Atere. Po tani, do të flasim që ka ndodhur. 110 milion euro... Deri dhe po. Të shohim se janë aq shumë, sa nuk po i shohim dot gjithë. Asnjë presje si hiç. Vetëm në materialet dhe te këto dy letrat e famshme që nxori Monika. Vetëm mblidhi. Kjo nga një nxjerr gjithmonë apo nga dy se po nxori nga 2-3 kjo ngatron pak. Jo si ngatron fare. Thënë, jo, mirë ka bërë deri tani, mirë. Jo si ngatron fare, se ka dhe ca ekspert nga mbrapa ajo që e qepi. E kam vënë. Okay. Nuk ka si të gaboja. Jo, nuk kam vërejtje për këto, janë nuk flagrante. Bëjde, gjusëm shaka se jemi dhe varë. Jo, pra. Por... 9 milion dolar është eja. 5 milion euro bashkit për ca macat që akoma se janë marrë ndërzime nuk funksionojnë fare. Ministri, shkolla Karl Gegal 1 milion e gjusë dolar. Dhe këto janë... Vashdo. Karl Gegal shlidje ka dhe një. I ka dhe në tender dhe për bazën materiale, po. I ka dhe në bëdhe studime këtë që kanë lument. I ka dhe në bëj dhe 2 milion dolar të bëj prit atje një ishëm që e ka marrë në lumi. Lodjane. Nuk e dëston të ashi. Dhe kaq, dhe kemi ca tender atje, kjo është e që se kemi nxjerë akoma. Tani, të ndalojmë pak... 2 milion euro, se flisni atje KFV-ja Bashkimi Evropian, jo tender nuk ka bo alqi aty, se ka bo KFV-ja, KFV-ja ka bo kredi. Atere, atere. Marim kredi në të vjedi... Brizi, brizi, unë jam okej me gjitha gjitha këtu ati. Po mos më kalot e pjesa ku do kaloj unë e dyte. Ivo, kjo është fakt, e kuptoj. Dhe indeksimi pensioneve mori vetëm 7 milion euro. Mentor. Jo, jo, të lutem tani se ti je gazetar. Dhe që mërë pyetja jote. A duhet përshëndetur prokuroria për këto veprime deri tani? Disa veprime. Po. Je i bindur me padyshim që po. Po se ka bërë sepse ka ca njerëz që janë në burg. Janë apo s'janë ende këta përgjegjësit kryesor, kjo është tjetër gjë. Është një komision i tërë i prokurimit që ka përfunduar në burg. Tani jo, ka... janë të gjithë. Ka... Nuk janë të gjithë pra. Nuk janë të gjithë. Nuk janë të gjithë pra. Ka ca zëra që thonë... Nuk janë të gjithë. E mos se këta komisioni ishin këta thjesht firmosën se i thanë ata lartë. Jo, zëtëri. Aji që ka në dorë firmën, ka përgjësi. Dhe s'duhet firmosën. Në mënyrë absolute jo. Shumë dakord. Jep dorëheqjen kur je detyruar të hedhësh një firmë për kundër vullnetit apo për kundër ligjit. Ke firmosën, mbaj përgjësi dhe... Ke bërë punë një ngarkesë. Absolutisht po. Ti s'ke bërë dorëheqje për kështu. Unë kam bërë dorëheqje për sa kohë pash që aty ishte një lloj sistemi që unë nuk e di. Po për çfarë ri ka marrë çfarë pash apo pash? A mbaron përgjegjësia këtu? Nuk qesh në mirë në mëngjes. Unë shpresoj që prokuroria të jetë duke vazhduar të hetoj, sepse deri tani, siç e thash, hetimet janë mbyllur vetëm brenda Ministrisë Mjedisit dhe vetëm brenda procedurës për dhënien e lejeve. Nuk është kapur mënyra e disbursimit të parave. Unë nuk mendoj që Ministria Financave, gardiani i parave të shtetit dhe i buxhetit, të ketë qenë totalisht e pa informuar mbi çfarë ndodhte në të katrahur, pra je para dhe Stella pranonte për këshilltar Klodianin dhe Klodiani pranonte për këshilltar Stellën dhe paguishin njëri tjetrin nga 10 milionë euro në bimë. Dhe ministria nuk dinte gjë. I ke parë ato kompanitë se si janë apo jo? Tani, profesor, si kanë parë pensionista, unë bashkë me unë shpresoj dhe pres që hetimi të ka përcej gardhin dhe të merret edhe me të tjerë përgjegjës. Ja po ke pyetje. Jo, të flas pak për këtë që thot mentori, po tash ta zgjerojmë këtë. Jo, tani këtë do zgjerosh. Spaku pra te spaku jemi. Zonja Sheaj, zoti Spaku. Është e rëndësishme. Opozita thot që përgjegjësi kryesor pa. Për aferën e insinuatore, po të futa aty ku do të flasësh më dhe. A ke qef të flasësh? Jo, s'kam qef të flasë, kemi jo, të thuash vërtet, të thuash të siç mendon ti. S'kam qef dy politik. Për aferën e insinuatorëve është Edi Rama. Pra thot opozita, profesor.
Pra, koka është Edi Rama. Deri këtu, jemi me deklaratë politike. Politike, sepse Rama realisht nuk ka firmosë. Mund të jetë ai, në kryet të gjithë punëve. Por deri tani... Ligjërisht jam shumë dakord me ty. Jam dakord me ty. Atëre, cilat kemi prova që e lidin direkt Edi Ramën me aferën? Ata të, të me qenë... Indirekt... Klasja jo, jo, letë klasja, po. Mastaj... Jo, me që po flasin për e tim, pra për Spakun. Me që do t'jemi... Do të thuash, falenderu... me të mbeti aty, vazhdo. Jo, jo, po jo, po, aty është e gjitha. Po se pjesën e parë që kisha, i pjesënja jo, jo. Për dhe mi binin nga Kina. Jo, ti di që unë jam nga ato që i bin nga Kina. Jo, ti jo. E pra, do më gjë, po për pikrish pra këtë pra, të temi gjë. Se që të arjet e Edi Rama do të ketë hetim. Natyrish. Ashtu, da. Tani, të flasim që për hetimin që është bërë dërgani nga Spaku? Bro. Pra të Spakun që japin 10 miliona euro dolar në BE-ja, marim, ne marim borgje, këta trajnohen, këta bin skena. Të pa nëmonja. Tani, shumë bukur. Dhe që si shtetë ambasadore amerikane, akusa... është bërë drejtësi e re. Drejtësi e re, po. Se shtanë dhe një gjë, fmi e tanë krenar, ku di unë do bëhem spakist, ku di unë se kam gjuar, se ka ka si kanë thënë edhe fëmi të spakist. Po, dhe ku di unë shkathën Zonja Kim aty se... Mos bëhen skafist, po, ku se këtu diçka bëhen... Zonja Kim sot ishte e shqetësuar për kadastrën e Durrësit, jo për aferën e inceneratorëve. Këtu tash çka ku kemi arritur ne? Nejse. Tani, zoti Alqi Blako ka dy akuza. Një është përdorimi detyrës dhe dy është korrupsion. Që të kuptojmë çik hetimin. E fillojmë me zotin Blako, njëherë dhe vazhdojmë çik te zoti Koka, se ta tjerët janë vërtet siron ka unë smerem hiç. Shpërdorimi detyrës është një gjë që e kanë bërë për të bërë nder Alqi Blakos për 60 milion lekë. Është thjesht me i bënder. Tani ajo, çan dal, dalim të korrupsionit. Kombimi i trullit, ajo. Ta, është, edhe për mua s'është ngjesh. Është me i bënder, më është me i bënder. Nuk është. Tani dalim çik te korrupsioni? Pasiv. Te korrupsioni? Pasiv. E, okay, korrupsion pa jo ka diferencë. Patjetër, patjetër, patjetër. Aktivin e ka bërë se këtu do dal kush është aktivi, dhe pse nuk është arrestuar aktivi. Rregull. Ja. Tani ç'a ndodh? I kanë thënë që babai jot i kanë thënë ka përfituar në mënyrë korruptive 16 milion lekë. Ndërkohë, kontratën a i zotëria që quhet babaj që ne e disponojmë originalen, ne e disponojmë kontratën originale, është me 6.000 euro në muaj. 6.000 euro në muaj nuk i thonë 900.000 lek, 900 ca mil lek të rë, i thonë 900 ca mil lek, jo. Ka, i ka në dhe që korë shtesa ata, mbi kontratën. Dhe i thotë, të korupcionin, këj babaj jo, të rëshvetin, e ka marrë nga IEBV-ja, nga inceneratori i Tiranës, që do tëtë aktivi, se këta janë shumë aktiv me pasiv. Pa ty ka qenë i punësuar ai. Aktivi që ka bërë korrupsionin ka qenë i EBV-ja. Pasivi ka qenë Alqi me babën. Tani si ka mundësi konfiskohet edhe pasuria dhe administratori Ariola Kodra që është një ndër emrit kryesor të gjithë skemës nuk i ndodh asgjë? Një kjo. Kalojmë te Lefteri. Nuk është ndaluar kjo. Mor fare s'është marrë asnjë veprimi. Ndërkohë, në dokumentat që po disponojmë ne, Spaku ka sekuestruar të gjitha materialet, kontrata, nënkontraktime, pagesa, fatura, te i e bëdhuja që në dhjetor, ka 3 muaj, ka ju muaj 4, nejse, kalim që këte Lefter Koka. Qa ka ndodhur? Në të dyja rastet, po në materiale që ne i disponojmë, në të dyja rastet, prokuroria thot, dhe kur mërë të pandeur i të sën si entitet, prokuroria në proces verbal shpret dhe thot, kemi faktuar që kompania Pivot, kompania Sili, kompania Brisida, kompania Astan, kompania Ysen, kanë bërë këtë korrupsioni sepse kanë blerë sheqer të Sukralba dhe kanë shitur beton. Tani, shkon Lefteri për korrupsion dhe këta, të gjitha këto kompani dhe gjitha administrator dhe njërës se kanë thënë që ne nuk e dim fare që kemi qënë administrator, dim fare që kemi kompanis, kemi punu kur, kemi punu të ekuru dhe kemi punu këtu, kemi punu atje. Asë njëri nga këta nuk është arrestuar. Tani, ylli, që të shkoj të Edi Rama, duhet merren këta njerë, që se mbajnë do të gjithë burgun, si që janë marrë dhe ca tjera tje, duhet merren të gjithë, duhet shkoj dhe që ka i Ëngjëlla Gaçi, sepse Ministria Financave të të shpjegojnë procedurë, Ministria Financave nuk ka lidhje fare. Në kuptimin vetëm në momentin që ka si ska lidhje. Pasoja financiare. Në monitorim dhe në procedurë, në Ministria Financave deri në momentin e parë që bërë procedurën. Po të mos zgjatemi kaq, ëh. Se por, pyetja është tani ka një strukturë që është një strukturë zbatimit të kontratës, që bën monitorimin. Do më lejoni. E kjo po s'është është varësi të mies. U dha një thes me paratë, a kontrollon njëri çfarë bëhet me këto? Është në varësi të Belinda Ballukut. Damian gjiknuri fillimisht, Belinda Ballukut do shohim me çuditëra ne, se si zihen ta me njëri tjetrin. Por ne po japim kohën Spakut që të bëj punën e tij. Ne nuk duam as të denigrojmë Spakun dhe asnjë gjë. Kemi marrë për sipër dhe këtë rreziku, se këtu gjithë shiten, flasin, s'flasin, bëjnë obo bo, fillon telefoni, kërcënimi, o zoti ja, ma. Të lutem një sekundë. Ne po e lëmë. Një sekundë vetëm. Po urdhon.
lutem për të pritju me edhe me çmendesh ti burime ke Anduena dhe konfirmoj nëse lajmin. Ka ndonjë jo, po të se duhet këtë mbasi media publikon të lajm, shumë në vërejtje është në pjesë ndërmuese të mediave. Jo, jo, ka shpërthyer tani sepse që ai në momentin që copy paste tani që tani copy paste të gjithë e bëjnë të gjithë. Zotë Rakipi, por duhet të ketë një qendrim zyrtar të policisë, për shembull një media. Nuk pata kohë fiktive që të shikoj mediat e tjera. Unë komunikova me drejtues policie, komunikova me avokatin. Po mirë, po dikush do të thotë që vajti drejtori policisë për të arrestuar dhe nuk e gjetin në shtëpi. Fakti që zoti Blako nuk është në drejtori do të thotë që diçka nuk shkon. Okay. Dhe supozohet që ai është larguar. Përpiqet të kapësh gjithë. Do përpiqem, po a mund të ndodhë diçka se Brisida më ngacmoi me një fakt që mund të shkojë. Shikoj të mos një debat kështu. Jo, s'është debat. Pyetja, shikoj. Për të thie gazetare dhe duhet të më ndihmoni mua. Është informacion. Edi Rama kujun këtu dhe unë do të dal te këto pyetje, mo te këto që me radhë do të thosh. Edi Rama hyn aty që do të bëj punën Spaku që në finale fare të bëhet follow the money. Follow the money po e bëjmë ne dhe Spaku s'po e bën. Kjo është historia, ka që okay, thjesht. Okej. Okay. Atëre. E bën pa, e bën pa. Zoti Soko, ja pano do bëj një gjë tjetër. Me që është një ekspert i ekonomisë dhe i zoti si gazetar në këtë plan, sa para janë shpenzuar për iniciatorë dhe i tani? 110. E thamë. 86 milion euro. 86 milion euro. 110 milion dolar. 110 milion dolar. Kjo është një nga pikat qeveria përdorë si argument. Pra, dhe qeveria del tani dhe thotë se opozita duke vrapuar, kanë qenë 400 për 30 vjetave. Po, po. Tani e thotë dhe qeveria gjenë, po jo, po qeveria gjenë të qarën dhe thotë, jo, jo mos nuk janë katër. Çfarë? Shiko, që ti as. Jo, një minutë, jo. Kam tjetër gjë unë për të pyetur. Okej. Okay. Jo, se po do të isha. Pra që ka, po patjetër, patjetër. 4 milionë euro janë për 30 vjet, jo për 8 vjet. Okej. Okay, tani. Nëse do të ishte përdorur një metodë tjetër e trajtimit të mbetjeve, sa do të kushtonte kjo për 30 vjet? Është riciklimi. Afërsisht, ke bërë ndonjë gjë se ti bën shpesh emisione të këtij karakteri, që ta lidh me atë që the ti kush përgjegjësi e Dirakos. Po. Ne kemi një strategji. Strategjia kombëtare e trajtimit të mbetjeve. E kemi miratuar në 2007-ën, mos gaboj, po. Është miratuar në 2011-ën dhe ri miratuar në 2020-ën. Po. Po. Jo, jo, po themi përpara. Strategjia jo 2011-ës ka qenë integruar të mbetjeve bashkë me ligjin për menaxhimin integruar të mbetjeve. Dhe ne kemi një hierarki në trajtimin e mbetjeve. Zgjidhja që është dhënë nuk është në përputhje me direktivën e komunitetit. Ja, sekond. Domethënë që tëse aty do të dalë. Te kjo strategji që kemi pasur, dhe ne kemi vendosur bashkë për shkak të akis komunitar që ka bashkimi Europian, dhe ne kemi pasur për afrim me legislacionin, Shqipëria angazhoje që hierarkia e trajtimit të mbetjeve do të ishte parandalimi, ripërdorimi, riciklimi, në fund fare do ishte incinerimi. Depozitimi? Depozitimi dhe në fund incinerimi. Tani, si doli kjo që ishte e fundit, doli e para. Dhe këtush, le të themi përgjegjësia e parë e kryeministrit, e parë nga pikpamja e përputhjes së vendimit që kryeministri ka marrë me VKM që ka miratuar këto koncesione me një ligj që është në fuqi. Sepse kryeministri mban përgjegjësi për gjërat që firmos vet, apo jo? Dhe gjëja që firmos vet kryeministri është një VKM e cila në prospekt të trajtimit të një situatë të trajtimit të mbetjeve apo të një emergjence mjedisore si e quhet ai, se po na e bëjnë tani sikur 2014 ose mbahet mend. Ta bëjnë sikur kishim ishim mbyt me plera ne. Po se mbahet mend. Një lloj kemi qenë. Jemi soi. Se kemi pasur një gjë. Por gjithsesi, hajde po e marrim këtë që ka pas një moment ku kemi pas një emergjencë mjedisore. S'kishim vetëm të. Kryeministri merr përsipër që të firmos një vendim i cili shkon përkundër një ligjin fuqi. Dhe kjo mund të jetë një përgjegjësi që nuk ka lidhje me korrupsionin në këtë rast, por ka lidhje me shpërdorimin detyrë. Shpërdorimin detyrë. Pra, ka është në kundërshtim me prioritetet të politike. A komunit, kemi është pjesë e mosas. Pra, ne kështu ata kanë bërë një studim të ri në 2020-ën dhe bashkisë do të marrin në varg dhe thon do të marrim të gjithë këta. Jo, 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 është më e bukur dikush është që tani këta i bën se inceneratorët, tani do ta marrë Elbasani për shembull. Inceneratorin administrit. Ja, ja, në 2020 kam një studim të ri dhe nuk është përcaktuar akoma se me çfar kosto duhet ta operojë okay, Elbasani bashkia tani, e kupton? Çfarë bën këta? Okej. E dyta. Burg i dytë ky, e kupton? Se do ta kishin parashikuar që të e para këta. Okej. Po, avash. E dyta. Është ajo që thotë. Po, kemi kohë. Brisida. Nuk mund të kemi një panoramë totale të kush është fajtor
nëse nuk ndjekin parat. Por e ku shkojnë këto para? Pra parat që shkojnë dalin nga thesari i Ministrisë Financave, ku shkojnë? Hajde ti ndjekim këtë gjithë me radhë, të gjitha degët e prejmeve që çojnë para nëpër xhepa, të ndryshëm për të gjithë se kush ia xhepa. Dhe këtu unë nuk dua të pa ironi qaf kryeministit, absolutisht. Le të ndjekim parat dhe të shohim, por unë nuk ma do mendja që në gjithë të tort kaq të madhe ja, ma, nuk, mori, nuk e dinte fillimisht, kur dëgjoj akuzat, nuk pyeti? Ka, bravo, pra, ka dhe një shkelje tjetër shumë të rëndë, ligjore në këtë rast. Është një biznes, sepse trajtimi i mbetjeve është biznes, si çdo biznes. Dhe, po dhe një domosdoshmëri. I është, pa dyshim që po, i është dhënë prioritet, dhe, fiton shumë dhe plera. I është dhënë monopoli. Dhe plerave ju ofrojnë edhe shumë grupe kriminale dhe mafia. Një kompanie pa eksperiencë në fush. Pra, plerave përgjithsisht do të ju ofruar grupet kriminale dhe mafia. Në çdo konkurim që bën një biznes, edhe një njerëz që vjen të fillojë punë, pyetja para është sa vjet punë ke, çfarë eksperiencë ke. Kjo është një kompania që mori incineratori Elbasanit është interesante. U themelua në gusht dhe në shtator qeveria i dha parat, ngri incineratorin. Dhe brenda 2-3 vitesh u morën impianti i Elbasanit, impianti i Fierit, i Tiranës. Rezultoi që kishte marrë incineratori landfillin e Vlorës, kishte ndërtuar madje edhe një prit. Kontratën për Durrësin. Dy jo një. Edhe një prit në Vil Bashtov, në Grykderë, në Lumit, Shkumbin, për të pritur mbetjet. Kjo është, pra, janë dy, ja ku i ke. Kishte në këtë vend që lidhej me mbetjet, ishte rrugë Rogozhin. Dhe në fund të gjithë kësaj historie. Me Alstarin, në kontratim në Lumin e Vlorës, po ky për rrugë. Fundi. Të gjitha ky. Të mos se mbetemi tek to se pse janë aq të rëndë funksionale. Kemi të drejtë. Janë 10 miliona euro. Të tjera sigurisht. Janë 10 miliona euro. Këndër s'kan mbaruar akoma. S'kan mbaruar akoma. Nëse këto dhe mbi të gjitha. E kanë për sipërmante nuk do të jenë. Nëse do të ishte përdorur një metodë tjetër. Sepse këta nuk janë teknologji bashkëkohore. Shiko çka. Jo. Dhe këta kërkojnë kosto shumë të lartë. Anduena po patur në punë. Kjo pushteti vendore do të përballon. Këto që po thoni ju, domethënë vetëm i lodhë njerëzit e skuptojnë asgjë. Se kush e mban këto emra çali dhe ka? Nuk i mban fakt. Tani, ideja është që ylli më që madhe porosi është larguar nga Shqipëria. Është larguar në rrugë informale. Mua dikush më dërgoi, ja dërgova regjistrin dhe një fotografi që avokati. Avokati është, po ta them edhe këtë, si parantezë, shumë e dorë. Është avokati. Do të thonë alash ndër. Një avion, ja. Zoti Azizaj, Azizaj më dëgjoj pak. Më dëgjoj pak pra, se mos bësh gabim. Pasi doli në televizion disa. Pasi është lojë, mbas është. O zoti Rakipi. Mos është lojë. Fotografia e zotit Azizaj është. Po që ja media ka që e pavëmendur. Ta dëgjojmë pak, të lutem. Fotografia e zotit Azizaj është një copy-paste e fotos ku u largua nga Shqipëria, ndërkohë që ishte procesin dhe Lallës. Është prokurori Adriatik Lallës. I Adriatik Lallës, po. Tani, atë foto e futi kur zoti Lalla kishte ikur nga Shqipëria dhe këtu bëhej procesi. Pra ky përdor. Dhe kur erdhëm në seancë, ne nuk e pam dhe tha nuk e di ku është. Ky i merr në mbrojtje dhe pastaj i përze dhe vë atë foton aty. Po është ironike pra, është ironike. Po që nga e bukur shumë. Është ironi që bën sot i Azize. Ku thua ti është larguar nga Shqipëria? Ky ti them avokat. Një sekond, o ylli, do kesh tash në këtë emision respekt për gratë zotrin. Po i them, po ky që ka ardhur me avokat. Edhe me gramë informacione, jo gra kod. Të lutem, është larguar ku? Është larguar nga Shqipëria. Pastaj gati avion. Po ky është fotoka. O dhe problemi është. Dgjoj, zoti Azizaj ka një rreng shumë të bukur. Ky të merr nga kona që është. Të jep dhe foton pastaj. Që gjithmonë fut foto avionin ndërkohë që largimi është më toksor. Kupton? Mos them dhe me anije me tragedi. Nuk ka rëndësi me pa i atë. Jo, ka rëndësi. Ti do të vënë iku. Ka rëndësi. Zoti Rakipi, ka shumë rëndësi. Toksorësh, ai gjen toksor vetë ku duhet. Për të thënë diçka që ka lidhje. Ai ndoshta e dëgjon detajet e zotëri apo? Jo, nuk do të dëgjoj. Nuk do të dëgjoj, më duket dëgjoj, do filloj të dyshoj që për anë ti nuk do të dëgjosh. Se kështu i bie. Në dosjen fetimore ai është kolonjar, unë e kam jam një i njëve me ta familjen. Se nga jeni origjinti? Unë jam kolonja. Ata janë kolonjarë. Paske sensibilitet. Janë një familje. Mund t'ju ndodh gjithçka, po janë një familje e zakonshme mirë. Patjetër, patjetër. Morë thana njëri atje e zakonshme një mjek. Mjeku më i njohur i asaj zone aty kirurg. Ka qenë dhe miku i familjes time që është jashtë ndryshe. Po kjo, po kjo s'ka lidhje fare. Si duket ka dëgjuar se nuk ka lidhje fare. Ne të gjithë jetojmë në një shat të madh. A ti përgjigjemi online? Azizaj po merr live. A ti përgjigjemi online? Përgjigju. Avokat,
Nuk del. Ta mbylli. Ta mbylli e? Ja, një sekund, një sekund. E po ne flasim derisa dal avokati se nuk kanë gjë. Nëse, nuk del avokati. Avokati është, ne nuk i gjykojmë dot avokatin. A më avokati atë punë ka? Ai avokati është ka teknika të veta të. Po është në detyrën e vetë. Avokati pra atë është për të. Ai pa në po ta gjesh atë avokatin. Nëse që të përcjell. Nëse ish deputeti. Tani, deputeti është larguar. Edi Rama thotë që përdorimi i fjalës inseneratorë është i gabuar. Kjo është përgjegjësi. Sepse bëhet fjalë prodhim energjie elektrike. Për trajtimin jo e mbetjeve, pra i quhen një proces më të gjerë, se sa thjesht djegje, që ka nevojë për më shumë para dhe kohë. Si e komentoni këtë që thotë kryeministri? Shiko, ne kishim një, ne sa kishim filluar në 2014, pa e ke parasysh, sa kishim filluar, kishte dalë dhe poshpërthente një industri shumë benigne për ekonominë shqiptare, që ishte industria e riciklimit. E ne kishim... Vetëm një sekund, më thotë, dhe të fidervishim, thotë, që disi iku, thotë, tekstin e dorëgje se kishte të shkëllqyër. Fix. Dhe shumë falë. Pra ne kishim... Së në mbetat vështë kjeshim. Ne kishim një industri riciklimi, një cila po bubronte dhe po rritej. Po rritej shumë shëndetshëm në fakt. Dhe gjitha nisi në momenti ku e keni parasysh, kur këtu doli lajmi për... Ose më sakt, u kaloj ligi... Por le të mbajmë në rezervë gjithmonë, jo, do e maj. Po, no, po. Po, ishte e planifikuar. Kaloj ligji për importin e mbetjeve. Ke parasysh, ka pasu dhe protesta. Po, më kujtoj. Dëmtoj atër e industrin. A, bravo. Dhe kjo ka qënë plani. Pse ndërtuam ne? Pra, për të sjellë edhe plerat nga jashtë. Po, pra, pati dy drejtime. Pra, dëmtoj riciklimin nga njëri kra, dhe nga krau tjetër bënte gati infrastrukturën ligjore që këtu, sepse e keni vënë re të trenca ndërtohet, kapacitetin e kanë jashtëzakonisht shumë të madh për nevojën e Shqipërisë. Jashtëzakonisht shumë të madh. Sepse këtu plani i parë fare, kur është ideuar kjo si koncept, ka qenë që këtu merr Itali, merr vetëm Rogozhin e Pekin. Po ka pande nga Roma, nga Napoli, çat tjetë edhe sili këtu dhe... Po si ka mundësi valë, çat më do ketë në i lidhje, si ka mundësi, thua? Tani, nuk e di kush i menaxhon plerat në Romë. Në Napoli, ne e dim, në Palermo, kush i menaxhon vetë? Nuk besoj që është skem për menaxhim plera. Gjithsesi. Jo, jo, këtu është thjesht një skem korruptive për të marrë sa para. Jo, jo, për të ardhur ama për lek. Këta inceneratorë, tu do jemi se inceneratorët do... Se me letrat tona u morë Zimbabve. Ne do vazhdojmë të jemi këtu. Janë marrë dhe të tjera. Në Shqipëri nuk do ndizën. Jo, jo, jam dakord. Sepse ata janë teknologji, janë biznese të falimentuara, nuk mund të funksionojnë sepse kanë kosto shumë të lartë për të mbajtur. Nuk furnizohen dot me mbetje mjaftueshëm për të funksionuar. Andrea nuk doli avokati fare, ha? Avokati deklaron që nuk kanë dijeni se ku ndodhet zoti Blako, është e njëjta mbrojtje që zoti Aziza e ka bërë në sallë në gjyqit me zotin Lalla. Në momentin që gjykata e pyeti se ku ndodhet klienti i tij dhe ishte po e njëjta. Pra, inceneratorët, edhe me emërtimin e ri që i bëri kryeministri si impjante për prodhimin energjisë, është thjesht ndrimi i emrit skandalit, pra bie, sepse këto impjante nuk prodhojnë energji, këto impjante nuk janë të lidhura me sistemin e transmitimit energjisë, sepse nuk rekomandohet, nuk mbështetet në prioritetet e BE-s prodhimi i energjisë nga djegja e mbetjeve, dhe gjithë teoria që do bëjnë dritë për fshatin, për qytetin e tjerë tjerë, bien, dhe kjo teknologji nuk është, e konfirmuar tashmë nga ekspertë, unë jam inxhinier, që nuk është bashkohore për të asimiluar në mënyrë teknologjike mbetjet, dhe mbi të gjitha nuk ka mbetje mjaftueshëm në këto rajone për të ushqyer këtë uri të këtyre inceneratorëve. Po tani apo e ke? E kupton? Pse u bën kaq? Thjesht një skem për të vjedhur. Ja, do t'ju them një gjë. Brizi po. Nga një analizë financiare që kemi bërë ne, të tre inceneratorët kanë krijuar një borxh shumë të madh në banka, në pal të treta. Pa që të treta përveç bankave, që do me thëmë? Bizneset, në kontraktime që kanë marë, kompani tuaja me jashtë, që kanë siel aparaturat, që kanë ardhë në Shqipëri... Grupi plot kriminal, s'kanë bërë pagesa. S'kanë bërë pagesa, dhe... Grupi plot kriminal. Dhe, ne po e shojme shumë vëmëndje, për një nga inceneratorët, shteti shqiptar, në qofë se situata vazhdojnë e tilë, nuk do e marë do të kur, sepse nuk është pronë. As e këtyre që e kanë ndërtuar, për është pronë e atyre që kanë siel veprën, dhe këta s'kanë paguar paratë. Që do të thotë,
këta e kanë marë... Si da vepër, thuat, Elbasanit e... Po të shumë si ka njëra. Po se Elbasanit njëra ngallë që... Njëra, po të shumë si ka... Aq. Se kanë një vlerë. Aq. Dhe kanë lënë dhe në për banka, këta zotrinët, përveç se kanë hyrë në marrëdhënie që kanë lënë garancira dhe për palë të treta të tipit kompanie Artconi, që është një kompanie krijuar totalisht me shoferin e Mirel Mërtirit, kanë lënë në garanci dhe kolateral të gjitha marrëveshjet me shtetin shqiptar, çdo gjë që kanë përfituar nga shteti shqiptar dhe kanë hyrë në disa banka me kredi, jo vetëm kredi likuiditet, por kredi për makina që nuk dihet ku janë, që kërkojnë, po ma kanë bler makina me kredi me lizing dhe nuk dihet ku janë makinat. Po të lutem për përgjigje që ka dhënë lizing. Ore, nuk është çështja. Ju vjerë të tilla ka kudo. Jo, nuk. Okej, okej, jam okej. Lajmi i datë për marrjen në banka të biznesit. Janë karakteristikat e grupeve kriminale, vetëm mafia. Ti ke inserator. Jo, po kanë iku lekët ose tre. Ti kanë iku lekët. Na gjen lekët. Ai ka marrë zënë të 20 milionë. Zoti spa. Po atë të gjejmë lekët ne. Tani ju larguat nga komisioni i etimor për pakënaqësitë që kishit, por smaleta mbaronja atë. E po për këtë po. Arsyeja e dytë ishte po sepse ju ma prishni atë që ndërtoi unë. Jepni përgjigjet që doni, ndonjëherë ma bëjnë dhe gazetarët këtë njëri. Ja, me fakte, ma. Ka gjithë jetën gazetar dhe ma bëndhe këtë njëri. Me ime, kemi fakte, ma. Mi ikën nga kjo dhe më delë në të dega tjetër. Po mbaj faktet, pa do t'i përdojrë. Tani, këtë kam, në këtë moment jam këtu, të ju. Ju ikët nga aty. Tani, që me ndoni për këtë komision? Ja thoni shkurt njerëzve, që ta t'gjojnë. Gjulio Andreoti me ndonë këshu. Do të mbyllosh një gjë, me ndonë të ishkëti. Do të mbulosh një gjë, ndërtoj një komision. Dhe Gjulia i mbuloj parla... gjithë, mas karalojqit e veta, vetëm e komision. Ndërtoj, po e dinte, nga eksperienca nga gjitha, ndërtoj një komision e timor parlamentar dhe e mbulon, kur duash. Pra unë i thash, po, nuk u pyetën gazetarët, nuk, nuk deponuan, së dyti kontroli shtetit nuk u thirë, që ka bërë një raport të plot. Ka qenë i pari që ka denoncuar. Nuk u thirë në komision, nuk erdi. Ka dhe i raport fund vitit, fillim vitit 2022. Dhe së treti për shtypja ime ishte që po bëhe një çfaqje për t'i dhënë mundësi Ramës t'i nxirrte veten dhe njerëzit e tij të larë. Fiks. Kjo ishte për shtypja ime, për jedhoj edhe vendosa të largohem. Tani, zënë shë jaj. Tani do të përgjigje shumë qartë këtu. Pa tjetër. Edhe me... Pa tjetër. E me jo me aludime me gjera. Pa urdoni. Përse nuk ishte, tani shohim që absurdi i kësaj bote ku jetojmë, denoncimet i bën Lëvizja Socialiste për Integrim. Po pse është absurde? Dhe nuk futet në komision. Jo, më falni, pse është absurde që i bëjmë denoncimet? Jo, që bëni denoncimet. Bëni shumë mirë. Absurdi është si ka mundësi që nuk futet në komision Lëvizja Socialiste për Integrim. Sepse... Dhe thohet, dhe kuptohet, dhe thuhet që është bërë me qëllim. Ajo s'do mund. Kush i përjashtoi këtë? Lulzim Basha, Jorida Tabaku, ka bërë një, sigurisht, Jorida në urdhrat e Zotit Basha. Lulzim Basha nuk pranoi në asnjë moment, në bashkëpunim me majorancën, me Edi Ramën, a ku ta diun se çfarë, po e themi Edi Rama, se nuk e dim pse pazaret me kë i bëjnë, kuptoni se me ta o ta o me një tjetër, duke ditur fare mirë që të gjithë dosja dhe do dali se do vit dita do dalin dhe letrat e prokurorisë e gjithë dosja që është bërë dhe që ka dalë të ngarkesa janë për shkak të kompanive që ka denoncuar LSI-a sepse aty është pjesa që është follow the money. Atëre po e shtyj me tek të pyetje. Dhe po them, Jorida Tabaku ka pasur aludime të shumta si segmentet opozitës që janë shitur dhe nuk kanë folur për senatorët ose kanë folur dhe kanë pushuar. Dhe kjo është bërë deri dhe të për ish lideri, për ish kretarën e për demokratike, thuhet. Pa tjetër, për shfakt. Ka votuar dhe me këto. Zënjëshe, ju keni do një prov akuzë konkrete se thoni fakt për eksponentët e partisë demokratike në këtë rast? Edhe mund të mi thuesh. O, dhe tani, ka fakt më të madhë që në lojalitet në opozit, ti e she që LSI-a ka prova dhe fakt me kompani, me emra, me shifra, ku kanë kaluar, shifre evazioni, dhe ti në këto momente, kur Petrit Vasili komunikon me, në këtë si quaj kjo zotëre që kishte kryetari grupit parlamentar për dësë aso kohë, që ka qenë zëvëndës ministrë e financash. Fred Rusha. Me Fred Rusha. Rusha, e, për ku e shkëtëni? Se kemi parë fare. Ti do përgjigja në mërë me Fredin, falja, të shumë. Falja, okay. Se jo për... Ideja është kjo. Ideja është kjo. Që Vasili i shkruajti dhe tha të ulemi ne t'jemi pjesë,
Në asnjë moment nuk ndodhi. Tani do faktin tjetër ti. Nxori zonja Kryemadhi kontratën që ka marrë zotëria të landfieldit? E nxori. Del zonja Tabaku dhe thot, jo, po e kemi, ne e dinim ne. Tani zonja Tabaku, pse nuk e thriti në komision dhe të merrte në pyetje për këtë? Pse? Kur e kishte dhe e dinte. Pas kam bajtu dhe dokumente, thoti. Po, për ku e me e kjo? Kështë e thjesht? Kështë e thjesht, më? Dhe tashi unë të pyeta dhe kishë në bashkë dhe një studio tjetë, kam pyetur dhe ca kolegë, miqë të tjerë dhe kolegë tuaj gazetarë, të ore, a e dini t'ju këtë të Vlorës? Të se dini, e dini unë dhja që do bëj një... Se pash edhe ca kolegë tuaj që janë, që kanë janë munduar të investigojnë, dhe shenë, jo, po ne e dini, jo, po fondë dhe KVV-së, shë fondë dhe KVV-ja, KVV-ja tjep kredis, do me ja ditë fare, procedurën e bën akumi. Dhe gjatë kohë si bëj procedura, kësaj, babaja Alqit merte 16 milion lekë, të reja, që po flasim to? Dhe qarë provash do ti, do tjetër në ti? Demarja që ka marrë Porto Romano. Porto Romano, kompania italiane Demare, për atë për të bërë atë pastrimin e mbeturinave atje. Nga është kjo? Nga Napoli. Kjo është kompani italiane, nuk ka nuk është dhe ndërkohë është 49.5% Demare dhe 50.5% Victoria Investi. Tash nga rrugët Victoria na doli dhe aty. Victoria në kushe ka mentor se ti dinë. Është një kompani me qendër në Elbasan, është një një kompani që ka bashkëpunim, është e njëta kompani që thoshin ku diun makina, luli, ishte kjo, ajo, historira. Tani, se unë s'më takon të flasë për shkak detyre që kam patur, për gjyra që kam ditur. Tani, pjesë është kjo event të pano. Për gjyra që kam ditur, unë nuk flasë, për etikë, ose për ligje, ligje ka marru punë e mu për pjesë e konfidencialitetit. Do flasë për gjyra që ti tani këtë tutje. Në gjithë të prova që ti zotrike, dhe me miqë tuaj gazetarë që kemi diskutuar që thoshin dosja vajti këtu, shit, vajti këte ande, dhe kur vajti kilësia nuk u shit më dosja. Pavolin, atu e kam gjuar unë. Zotëria, kipi, mund të ndërri pak, lukë, që jemi këtë dosja. Historia është shumë e thjeshtë. A duhe na po, ti ke eksplicit në rrëshme njerë. Me zbëm analizë faktesh, po ne të pak të ndim që ndodhë. Që ka ndodhë? Në lidhje me, në qoftë se Brisida nuk e ka të drejton që të shprejet edhe për shkak të detyrës e ka patur, ata që kanë folur kanë qenë pikërisht këta aktorët që janë përfshirë dhe janë vënë në akuzë. Kanë folur dhe kanë treguar se kush janë përgjegjësit dhe nga gjithë kjo histori del që nuk është vetëm se mund të kujtoj Brisida që pjesa më e madhe janë ish antarë të LSI-së, ëh? Madje Alqi Bllako ka qenë edhe i PD-s. Ka kaluar ke LSI-ja, ka qenë sekretar. Jo, ka. Jo, të lutem. Më le ta mbaroj. Më le ta mbaroj mendimin. Madje këtu mund të them që Ministria e Mjedisit, Ministria e Mjedisit ka qenë në LSI-së. Mos i zgjidh tani gjëra. Por e mos i zgjidhni, më lutem mbaroj. Ka bërë të gjiro, ka bërë. Fal, fal, fal. Por është e lutem ka qenë në LSI-së. Ministria e Mjedisit ka qenë në LSI-së, Brisida. Ka qenë në LSI-së, Ministria e Mjedisit. Më lutem mbaroj. Me gjë pashme. Po të vëdi, unë antarë e lësisë kam qenë? Do më lështë të mbaroj? Më bëdë hajdu të mua pëse kam bashkëpunuar me Tiranën. Unë të më që Anduena të mbaroj. Kam qenë drejtori për gjithë së tre. Kam dëshmin, kam dëshmin. Dëshmin e qëfarë? Dëshmin e të gjithë personave që janë marë në cilësin e pyrë. Dhe kam të kemë qenë antarë lësisë. Më lë për të mbaroj. Kam të kemë qenë antarë lësisë. Por e mësi u dje ka e shumë, më lëta më rrëtë. Por funksionet që kam pasë. Por e më lëta më rrëtë. Lefter Koka ka qenë ke PS-ja, nga PS-ja ka lëtë LSI-ja, drejton të një qarë, ata njerëzit sa ati që këtë tje kam edhe unë, ata njerëzit që janë atje, edhe ku përmëndet punësuar të e që vlasha, ka qenë të PD-ja dhe e mori Lefter Koka e dashën. Lefter Koka e dashën. Ka qenë sekretari përgjithshëm. Sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mjedisit. Me ka qenë dhe sekretari Metës në presidencë. Po pra po dhe e hoqi Ilir Meta ma si viti. Po pra po e hoqi Ilir Meta dhe në qofte Ilir Meta. Po që e hoqi, e ka qenë. Dhe në qofte Ilir Meta ka qenë i lidhur në këtë skem, nuk do kalzon të vetën në ndëruar. Se nuk kime një budalaun që kalzon vetën. Ne referohemi fakte. Jo, budalen si janë njerëzit. Po pra po, jenë po pra po, po pa tjetë. Që këta njërës rrotullohen gjithë. Kur rrotullohen pra? E dashur Brisi... Se gjopë se Ilir Meta ka qenë pjesë, a Vullita Kryemadhi ka qenë pjesë, të në denoconi skemën ata. Që kanë punuar për Metën, që se këshin për përfituar, po pa tjetër. Për Bashën... Edhe nga përfituar, kanë punu me Ramos, kanë përfitu gjo. Mjë me, unë s'po flasë për ty me... Jo, jo, po them, që të punosh për një forës politike, ti është militant një forës politike... O, që këti, unë s'po flasë për ty, po flasë për ty... Jo, me jam militant partia, partia unë, kam që për 15 partia socialista... Unë s'po të dhe, unë s'po të referoj që po të antarësosh në i parti, të bënë, sepse një antari deputet partia po minister, vjedh, dhe unë që jam antar partije... Pse ti me ndonë tani që më falë minut? Më falë? Me e minut, pse ti me ndonë tani që po Lefteri ti ishe këte nga LSI-ja, do të vrisni në Lefterin këshur në këtë mënyre?
do të ngrihesh, do ngrihesh për të LSI kundër lëftet, se ne i dim gjatë. Nuk është vetëm për LSI, ju mirë bëni që. Disi është kjo puna, e disi është kjo puna. Ju bëni mirë shumë që e bëni këtu. Bëni shumë mirë. Prandaj ne, një sekondë, një sekondë. Prandaj kjo media. Jo, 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 zakonisht për të përgjigjur. Prandaj kjo media. Po. Tash e. Prandaj kjo media. E po ka 4 muaj. Cila media? Cila media se ja ja ja, ja dorit e pyetja ime, 1 minutë mentor. Mentor, po ka 4 muaj. Cila media? Cila media? Cila media? Prit, prit. Jo 4 muaj, po kaq. Po prit pra se ju ikën goja vetëm për media. Kur vjen puna? Nuk e dyshoj. 1 minutë. Problemi më i evidentuar në aferën e inseratorëve është kapja e mediave. Urdhro, atëre po të lë, po heq panon, po heq anduenën, po heq dhe mentorin, nuk po flasin, po ju lë ju të dyve, flisin ju të dyve për media. Po bëndër mua tash. Flisin ju tani, jo, flisin. Flisin tani, se dhe tani s'ke burë. Edhe e kam bloku media, edhe e kam që përgjiri penale media. Po i ke parti që kam manë media nga kjo, nga këto. Po me një tjetër që shkon kërkon në inder media, sa këpton? Unë jam a i drejtor dhe a i titular. Si s'denonson asin nga media? Këtë denonson nga? Asin njeri, nga këta që kanë marë. Jam i thuaj. Mi thuaj, kush? Ti ka thënë Elvi Fundo live. Po lere më Elvi Fundo. O Elvi Fundo. Se kam letër që ka Elvi Fundo. Kur të kem akses te letra që ka Elvi Fundo? Do ta nxjerr atë letër. Si dua ta kem. Sepse se duhet ajo letër. As ky as profesorit, që ju hodhën fytyrën asaj tani. Profesori e mbyti anduenën pas diçka. Tani profesor, ai ke emrat e medias ti që kanë marr paratë e aferave, e kësaj afere. Urdhro idhu. Jo, jo, lutem. Po ti kisha. Urdhro profesor. Po ti kisha. Do t'i jep një... Po kjo është turpi... Pa shqetësim fare. Qa turpi thua ti, mo? Po se ju si keni par median që ka marrë legën? Unë e kam parë... Unë ka parë vetëm listën që ka dalë për pagat. Baton Haxhiu... Atë pagën e ke aty... Batoni i uzuri lesh goja... Sepse është me ramë. Emisioni Top Story... I kemi pa me ka i kam gjithë dhe gjithë unë emision... Të kje nuk i keni para? Kam qënë të kjo emisionu me Elvi Fundo, në zëtëri. Problemi që ndronë... O Elvi Fundo është gazetar. Por debati, jo këtë po thoshte. Debati gazetar, ja. Gazetar jam ti. Ju hodhët në fytyrë. E disi e keti të muhabetin, të mos pjelli ime në ngordhje komshie. Ke emrat? Një sekondë, një sekondë, lutem. Ose vetëm medias nuk i bini. Jo, pra jo. Po jo, pra me kë po flet ti? Po nuk i bini medias po. Po jam, jo, unë jo vetëm i kam rënë, po kam vepruar me gjoba e me ndjeje penale për media në Shqipëri. Kështu që këta që dalin dhe bëjnë trarelan televizor, që po i bi çik mbi internetin, jo ke unë. Si me dhe ti e di mirë. Si me? Unë jam ajo që kam qenë me letra në prokurori po, media. Po, personalisht çka ke bërë? Po jo pra jo, se këtu është personale zotëri. Po partia Lvizje Socialiste për ne. Partia Demokratike. Ne kemi qenë gjatë fushatës, partia që unë dhe kur dilja nga Selia, më bësh bllok. Atë, atë me që thoni kjo është afere shekullit, kjo është afere shekullit së pari për media. Dhe ju nuk e dekonspironi këtë gjë. Ore bëj ti më, me që je ti, ndeshëm dekonspiron ti kolegët. 100 tërë kam bërë. Në lidhje me media, po do. Ne kemi filluar nga vetja, me që kemi. Në lidhje me dashur ta, s'ke dash ta shoh. Në lidhje me media, dash ta shohsh. Un kam tjetër opinion. Un ça opinioni ke? Që gazetarët e zbuluan. Po. Gazetarët e zbuluan. Po, e di kush e zbuloi. Ky është mendimi im. E di kush e zbuloi. Gjithë ata pak njëri, tjetri, tjetri. Domethënë, kur unë bëj emision dhe këtë për Elbasanin, ka marr media, ndërkohë po flasim 10 miliona nga ju, o zonjë, o zonjë. Ne do merremi një ulëratim tani me media. Kur unë bëj Elbasan, 10 milionë, kupton? Kur unë bëj Elbasan, po jam ja, e di pse? E di pse? Se ti ke vetëm aksion politik sot. Unë aksion politik. Kur unë bëj emision këtë, në 2017 aksionin politikon. Në Tryezë kisha vetëm Abi Maltezin. Qofse ti mendon që dalesh me prova me fat. Po, ai u ngrit, ka bërë protestën e Basan. Po, Maltezi po, këtu. Megjithë Maltezin. Askush nuk ngrit. Ne Basan kemi ngritur qytetin nëntor 2017-s. Po Petrit Vasili ku ishte ministër drejtësie, po Ylli Manjani ku ishte ministër drejtësie, po si dini këto ju, këto nuk i përmendni ju. Fotografitë e protestës. Po LSI ishin këta pra. Në Elbasan. Të LSI ishin. Ishte ministër drejtësie. Ajo që po thot Ylli është. Tash apo këto nuk i shohim ne. Dhe merrim në median dhe këtu janë 10 miliona euro. Tash në një orë generatorët zbuluan një gjë tjetër. Përveç korrupsionit të qeverisë, korruptuan apo deklaruan apo zbuluan korruptimin e një institucioni që deri tani kishte qenë më i besueshmi se vetë politika, se qeveria, se drejtësia, se të gjitha gjërat e tjera bashkë, ishte institucioni i medias. Dhe u zbuluan faktet që gazetarët të ndryshëm dhe mbi gjitha e redaksi, televizionet dhe gazetash që merrnin para nga inceneratorët në pakryer asnjë lloj shërbimi, pra ishin thjesht financime për të mbyllur gojen, tronditën
pushtetin e medias tronditën këtë institucion që ishte besimi i qytetarëve. Vërtet, por dhe kjo është dramatike. Më mirë se sa mund ta kuptonit dhe ta kapnit ju këtë çështje. Nuk e kapte njëri tjetër, se ju ishit brenda atje. Jo, jo. Jo, jo, më tani tani për të gjithë ditën tani. Kur hapën letrat, jo për të thënë, ne atë detyrë kemi. Ne atë detyrë kemi zotëri. Por un po them ty që unë emisioni im është emision që merret me këtë temë, me investigimin. Ky është emision politiko-investigativ. Dhe sa herë afera tjetër që kisha unë për Unazën, partia juaj i dashur nxori një gjë tjetër atje, nxori një që bënte drogën ashtu. Edhe e thira këtu unë atë nga Inati e thira. Unazën. Po. Partia jon nxori një problem. Dokumentin se si. Po, po, prit më, prit. Ç'i dokument nxorët ju më kanë bërë? Prit më. Pastaj nxorët një tjetër ju aty. Mont, si e ka ai? Një mont Bego. Apën mund të begon si gjë shumë të madhe për të mbuluar këtë. Tani unë kam qenë, o zotri, po të lutem shumë të. Tani pranojni ca gjera. Pranojni mos e ndaj keni mbritur në këtë pikë. Po të pranojni ca gjera, ju nuk mbrini këtu ku jeni, më e. Tani në kur ndodhin këto kanë emër dhe i duhet vënë gishti atij personi që ka. Po ju mo ju nxorët ju. Ju po po ju mo parti Luli Basha. Nxori mund begon. Si gjenë më të të mërshme që pëndote, një ndërtim i Mont Begos u bëjt gjerë më rëndësishme për të hequr këtë tjetërën. Paro historia. Donë të largon të aferën dhe nëzori atë. Aman, o Juli, do meri me këto 10 miljonat e vila dhe meri me Luli Basha. Zoti Soko, Zoti Soko. Mos meremi me partit që ingrenë këtë qështje, kur ke qeverin që po sepse ingre vetëm politikisht, nuk t'i intereson t'i zirës. O, Zoti Rakipi, shko kërkoj Spakut, mërë zotri, nuk jemi e tusë në finale. Nga partit politikës më kërkosh e tim t'i zotri. Edhe Spakut për partit politikët anë është më për edhe Spakut për pare që të e arrestove t'i njërin, po këtë e diti zotri. Pagesat për inseneratorë. Shko kërkoj Spakut, tita, shqipë se se ton Spakut. Dhe më kërkoj, asë mua, asë Spakut. Dhe mos më nëzirë mua, do se që ka marun atë. Po pra, po të më nëzirë mua. Shko i kërkoj e të blakon që dhikur. Nuk bëjë minë. Falem shumë për poplën shqiptar që i nëzirë. Prap se kem rap, shmrap. Dënë mirë shumë, nuk ka nësi Vonesa. Po ne po diskutojmë. Ka unë sa kur i marrim ojë. Nuk ka rëndsi më jo. Kur i marrim ojë. Tani, Zoti Soko. Nuk është se ne i kemi problem tjetër. Problem Soko, se me që merresh me se duhet merresh me çu. Me që merresh ka fajtor mes nesh, pse tani. Po pra, po çfarë po them? Po mund të kërkosh se të bëre dje. Po Soko, Zoti Soko, Zoti Soko. Ai çau. Rrok me spaku smaron. Ai çau ofron. Ju lutem. Zoti Soko. Dhe kikia. Pagesat për inceneratorët vijojnë. Kjo është gjëja më e çuditshme. Që dhe nesë, më ndodhi, doli kjo, ofere madhe të gjitha, ndërko vijojnë këto, kush i driton sot kompanit dhe punën? Shiko. Sepse administratorët janë në arati. Si vijen puna dhe kush i kryen këtë punë dhe kush kryen parat? Tani. Se pësi mund të paguhet akoma kjo gjese? Ja, unë këtë, se kjo është për shumë një qështje që duhet diskutuar që fillon. Ja, për shumë të ta. Ja, Gugallëja me... Klot Zoto i paguar Gugallës 6.000 euro muaj për një apartament që ka Gugallëja me qëra. Ja, nuk është 30 euro metri katroj që të është blok. Se profesor. Kjo zonja, shikoj ti. Dhe Klodi, ky që është tea, nuk janë më këtu. Çfarë them unë tani? Këta. Jo, këtyre po ju shkon dhe ky tjetri, Blago, duhet. Ku e kanë vend sot? Pra, kush i merr këto? Po takohen. So, kush i merr? Dëgjoj. Se më nisi vaj ata e lëndën. Ka dhe emision të këtij karakteri. Pra, Soko? Pra, kush është problemi më i madh që lindë me Spakun në këtë pikë? Ne kemi sot ndalimin ose më sakt mbylljen e dosjes së internatorit të Elbasanit nga ana e Spakut pikërisht në ditën kur inceneratori Elbasanit do i kalonte bashkisë Elbasan. Ne kemi sot mbylljen e hetimeve për inceneratorin e Fierit në muajin kur pagesat për inceneratorin e Fierit mbaruan. Jo, s'kan mbaruar. Pritë mbaruar. Jo, situacioni fundit që kanë çuar ata që jo fatur, po situacioni është 2 marsit. S'kan mbaruar ende. Tashi ma beso të kjo jetë. Pagesën e thesarit mua më kanë thënë që i kanë mbyllur. Jo, ma beso kanë dhe Pritaj se unë e pyeta si gazetar këtë dhe net. Me letra, po që se kam bllokuar këtë, atëherë kjo do bllokohet si pagesë. Ë? Jo, sepse sekuestri është vendosur. Po patjetër, pastaj shiko. Ata kanë ide se mbanin dot më, kjo ishte historia. Kështu që gjithë problemi që kam unë është pse ne u deshit na vonoi kaq shumë kur në vend që të follow the money ne mund të keep the money pa i dhënë fare. Pra, nuk ka nevojë që ti ndjej, ti lësh të ikin edhe ti ikësh mbrapa. Po. Ne mund i mbanim parat. Po. Dhe ky është problemi që kam me çështjen e pagesave. Pagesat kanë vazhduar sikur tu ka qenë një biznes normal, i pastër, një kontratë e pastër, pas një problem me ligjin, pas një problem. Pavarësisht se këta zotrinë janë pronar të tre inceneratorëve, pra
zotria në fjalë është pronarte të tre senatorët, minimalisht duhet ishin bllokuar gjitha asetet që ai kishte, ose kuptoj pse s'u bllokuan asetet. Të gjitha asetet e zotris. Ora duhet ngrihesh çdo gjë. Të gjitha më gjitha, domethënë çdo gjë më, ç'a ke, që nga shtëpia, makina, aset aksione këtu, aksione këtu, ky lajmërua pikë. Një afër para nga Shqipëria. Pra, dhe ky është një moment me të cilin ti mund të kishe çdo ke çdo justifikim ligjor, pra çdo justifikim juridik për të dalë përpara çdo gjykatë arbitrazhi. A kishmë 2-3 javë që pritesh arrestim me Alqi Bllahu si në tavolinë të diskutojë do dalë në arrest këto. Kishim fal. Ja ky është atime pra. Dhe këtu është problemi i pagesave të këtyre. Do me thënë, qështja është që mua më duket, si kur këtu duhet të shënjestrohet pak kjo qështja që pse të duhet të presim sa të mbarojmë pagesat. Po, s'pak, s'ka kompetenca të blokoj këto pagesat? Absolutisht ka. Ka? Po duhet dalë urdhri. Ma ata thash rastin flagrant, babai Alqi Bllahu është faktuar që korrupsionin e ka marrë nga inceneratori i Tiranës. Inceneratori i Tiranës nuk është blokuar fare. Që në ato moment të spaku dhe stop, s'ka më. Dhe sa po nuk ka konkluduar meritimet brisida për inceneratorin e tyre. Më fal, në deklaratën lutem nxir deklaratën. Dhe sekuestrimet janë bërë vetëm për Fierin dhe për deklaratën. Kam qenë emision me ju në ekipin, lutem vetëm ta sero këtë pjesë se s'dua dhe nuk abuzoj kur me atë që them. Po ju po vdisni ti kapni këto prona, po pret me kujt janë këto prona ja? Kush e ka? Po vdes kap asnjë gjë jose. Po pse po i peshon kësaj gjëje pafund. Po prona po i peshon. Dëgjove që flas për prona? Spaku kërkon. Kur ka prova për të sekuestruar hape komunikatën Jana Lala te opinioni që ndodhi bashkë lexoi komunikatën live dhe tha pika 3 të komunikatës babai Alqi Bllakos ka përfituar dhe korrupsioni që faktikisht babai me pagën që ka marrë te IEBV-ja inceneratori Tiranës e ka faktuar me këtë spaku që arrestoi që ka ngritur akuz kur ti e ke ngritur dhe ky ishte pasivi që i përfitoi aktivi që ja dha inceneratori Tiranës pse nuk është në akuz. Kaq, po themo. Tani, më jo, s'është ajo vetëm. Klodian Zoto, një sekond. Klodian Zoto ka kryer një vepër penale, Klodian Zoto ka kryer një vepër penale të dyshuar nga prokuroria në inceneratorin e Elbasanit. Çdo aset financiar dhe ekonomik pasuror i Klodian Zotos në të gjithë Republikën e Shqipërisë mund të ketë një hotel në Savanda. Të gjitha sekuestro, ka, kujtë unë, ka aksione në një kompani që është mbjell lule, edhe ajo. Pra çdo aset, sepse ti duhet gjesh burimin me cilin e ka prodhuar atë aset. Atëhere. Dhe përsa ko ka dyshime, duhet ishte, një, të të baroj, mentor, pra duhet ishte ngrirë të gjitha asetet. Qka do të thotë duhet ishte ngrirë pjesa e aksioneve që ka të inceneratori Fierit dhe pjesa e aksioneve që ka të inceneratori Tiranës. Pagesat që bëjmë për inceneratorin e Fierit duhet ishin të gjitha të ngrira, sepse janë pjesë e aseteve të një personi që dyshohet. Mos harrojmë, që dyshohet nën kontraktor kryesor te Tirana, është prap ITS-ja e Klodian Filani, që është nën akuzë, është ngritur vepra penale dhe entitetit që është kompania për veçorë zot. Pra, çdo gjë këtu duhet të ngrihet. Pra nuk po themi që neve t'i vëm pra aty t'i vëm atë pa drejtë. Jo më të drejtën. Se di unë se si e kanë ngritur atë. Jo më marr. Sekuestro. Jo më sekuestro, sekuestro vendi. Ka një përpjekje për ta konsideruar hetimin, pavarësisht se unë mbështes çdo operacion të kryer deri tani, për ta quajtur në një farë mënyrë të suksesshëm dhe të përmbyllur. Atëherë më hoqe pyetjen e fundit. Ta hoqa? Okej. Okay. Besoni që do të shkohet më lart, spak si do të operoj? A, okej, okay, nuk po e bëj pyetjen, po vazhdoj me arsyetimin. E vazhdon sepse kjo është pyetja e fundit që un kam. Dhe janë duhetën që nëse kanë një lajmë të ri për... Se po këmgull këtu. Pak më parë thash që është përqëndruar i gjithë aksioni brënda Ministrisë Mjedisit, pa kaluar në ministritë të tjera. Dhe ka një... është kaluar. Ka... Ku është kaluar? E të leva fondi është dërdoreshe koncesioneve, dërdoreshe përgjithme koncesioneve. Ka. Nuk janë në nivel, është një marrës jo, janë dakord, është mirë. Nivel vetë marrës ka në ruajtur pak. Jo, mirë, nuk është vetëm ke Ministria e Mjedisit. Po. Dhe tjetra. As bashkip. Akuzat e ngritura deri tani janë shpërdorim detyre dhe lidhen thjesht me dhënien e lejes. Ëh? Theksojeni këtë me dhënien e lejes, me procedurën, me procedurën. Jo me menaxhimin. Jo me menaxhimin, jo me ndërtimin. Jo me prioritetin, politikat, ndërtimin, kontrollin, verifikimin, ku shkuan paratë, çfarë u bën me paratë etj etj. Këtu është errësirë totale. Këtu po merrim vetëm me faktin, mori rrëshfet për dhënien e lejes apo jo? U shpronsu toka me kaq metër, kaq lek për metër katror apo u shpronsu më shumë? Komplet. Pra, merrem vetëm me themelin. Më lart nuk është shkuar.
Unë shpresoj të shkohet. Po. Nëse nuk do shkohet, kemi dështuar gjithë. Kemi dështuar dhe paralajmërimi për të dështuar është derisa dy autorët kryesorë, Stella Gugalla dhe Klodian Zoto largohen përpara se të arrestohen. Shiko, dështimi aty ku vjen? Një sekondë, të dështoj. Nëse ka ikur edhe ky tjetri sot. Jo, tani tani pastaj dështimi. Se secili ka thonë emra të tjerë që janë vërtet emrat më të rëndësishëm në gjithë histori, është zonja që tha. Edhe një Denisa Tollkuçi. Ajo ka kryer të gjitha veprimet, hapje llogarish, hapje kompanisë. Këta njerëz, koordinim. Por kryesori është administratore dhe pronare të Zoto Consulting, sepse çdo gjë që është krijuar në skem është administruar vetëm nga Zoto Consulting. Por ai që ai që përgjigjet për Mirel Mërtiri, ai që ishte në qeveri. Mirel Mërtiri është personi që ka hapur dhe llogaritë në Malt, që për mua spaku, që sot duhet të kishte dërguar shkresa atje të merrte informacion. Profesor tani si e mendon? A ka jetuar, a ka qëndruar? Një sekond, kjo gjëja që mua un shoh njerëzit më të rëndësishëm. Një sekond u yll. Një sekond. Po në fakti që un shoh njerëzit më të rëndësishëm të gjitha aferës, që nuk po dalin e emra, pra nuk po ju thuhet as emrit pak të më. Na thon më emrin. Mirel Mërtirit më. Do nuk ka as hetim, as i gjë, as jo kam Klodian Zonën e diun dhe Stella Gugalli. Po ky zotëri janë fjalë nuk doli. Jo. Kjo më bën të dyshoj që mund të dështoj. Prandaj, unë jam me shumë rezerva kur them, kur jam entuziast. Gjithsesi, për të mos qënë nihilist, unë them, po pres, dhe nuk duhet të jem as para gjykus, as i gjë. Duhet të jem vetëm pas gjykus. Një qëndrim kam dhënë personalisht. Jo, Mërtiri, Mërtiri ishte qëndrim. Dhe ju do të vazhdoni operacionit. Do vazhdojmë të ndihmojmë spaku në mbrëmje. Keni materiale të tjera? Ne. Keni. Po patjetër. Okej. Ti do t'i kemi dhe të flasim. Faleminderit që më pyete që të më filloni një kërcënim tjetër në telefon tash. E po vetë. Po më ndeti në 24 orë, nuk e të vëllë shqetësohem për veten. E po ky zanat këtë ky stank të bulmet ka. Ky stank të bulmet ka. Tani që ta dish këtë gjë. Profesor, ti si e mendon tani këtë punë? Se ti vajtet e komisionit dhe do rregjen aty dhe ike. Jam skeptik. Skeptik jam. Skeptik jam. Si që janë gjera tu. Me logikën e kolegve që folën tu. E gjitha të letu japim ko. Ti japim ko dhe të presim, sepse shpresa... Vdese fundit. Vdese fundit të Anduena, ka ndo një avokati... Ka një prezent shumë të madhe policie diku në daljet e Tiranës, nuk dihet se për që farë të Ja, do në ka të shërë me e bunker... Në shpresojmë që nuk jemi... Kur të kthejmë... A më lini të ambaroj një fjallë, më se s'ka... Do me dhe në ndalojmë nga katërera aty, që sa po të një që nuk kemi të bëjmë në një të kërkuar tjetër, shumë të kërkuar tjetër, dërsa përsa i përket pyetjes tënde, ta them dhe unë një fjallë. Spak, ju më koti ka zvaritur këto hetime. Nuk hetohet brisit me padi nga LSI-ja dhe nga PD-ja një çështje. Ka që madhe korruptive, si që thua ti, me plot gojën. Një çështje madhe korrupsioni, ku emrat janë lartë, shumë lartë, sigurisht që ne do shohim këto njerëzit e vegjër aty, cironkat brënda, sepse këta janë njerëzit të cilët kanë shërbyer për vullnetin e partisë, për të marrë përsipër ato përgjegjësi penale dhe legjore që ai lart nuk i merr kurrë. Të gjitha vendimet për inceneratorë dhe implantet i kanë dhënë drejtues të lartë. Ke vendim Këshillit të Ministrave, ke vendim KKRT-s që ka shtyr punimet, ke shpronësimin e tokës që është bërë me vendim të Këshillit të Ministrave. Jemi dhe këta njerëz nuk janë marrë as në pyetje. Besoj të nderuar televizikues. Erion Veliajn. Ky ishte. Do të kemi kohë më pas. Ishin momentet e fundit të këtij pjesës së dytë të këtij emisioni. Kemi përfunduar në këtë orë të vonë. Besoj na kanë ndjekur shikuesit, do të vijojmë në emisionet e ardhshme. Sa për kështu. Ndoshta burimet pa konfirmuar. Ndoshta destinacioni është Dubai. Normale, jo vetëm i pa konfirmuar. Nëse destinacioni, nëse destinacioni është Dubai, është shumë interesante dhe kjo janë të vërteta sepse Dubai ka të vërtetë më dha, i ka një ligj që mos ekstradimi, ku aty kanë ndezur Belane, Belane dhe udhëz të tjerë shumë të rëndësishëm. Jo, ma aty kanë ngecur ca kokat krimit organizuar tonë, të janë... Jo, vetëm Shqiptar, po nga shumë vëndet botës, ka e përqendrime të dhe Dubai ishë imbushur me njerës të kësaj bote. I tërheq ata që kanë parat. Të nderuar të lëshikues, ky ishte emisioni në përmërme sotme. Faleminderit shumë që në ndoqët. Unë falenderoj tëftuarit e mi, të cilët nejnë dhe biseduam dhe i në këtë orë të vonë. Faleminderit shumë. Ishte një kënjë asistit gjithë. Faleminderit. Natë në mirë.